Nënërisht a kuptohet që duket një marrëveshje politike, pavarësisht se është dhe humanitare dhe doja ta ndalim në dy plane, është edhe politike pasi Meloni tha ndërrisht që këtë që po na ndihmon Shqipëria nuk ne e kanë ndihmuar as vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe Bresta besoi që kjo që po bën Shqipëria është një provë fuqishme e saj për antarësimin e saj në Bashkimin Evropian, sepse unë nuk do i quaja zgjerim të Bashkimit Evropian antarësimin e Shqipërisë, por do i quaja një naturalitet të vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Ligjërimi i saj, një pjesë të madhe, kishte të bënte me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe unë mendoj që është një marrëveshje politike, e cila do kalojë në Parlamentin Shqiptar, e cila po ta shikosh me kujdes, nuk ka kaq shumë element sa një pjesë e shqiptarëve të gdhien sot kaq nacionalist edhe racist njëkohësisht. Pasi po të lexosh me vëmendje, aty do jetë thjesht një akomodim 28 ditor. Po, dhe do jetë përpunimi bëhet brenda 28 ditëve për 3000 emigrantë. Vendi i parë pritës do jetë Shëngjini, të cilin ajo edhe në mënyrë 29 nuk dihet çfarë. Në mënyrë gjeografike. Do të thonë jo. Eta mbar. Ku do vjen në ditën e 29? Në mënyrë gjeografike Shëngjini është përballë barit. Nuk do vinë emigrantët që do jenë ndaluar në territorin italian, vetëm ata që janë anën në detin e zë nga anijet italiane, dhe në gjatër do jetë vendi ku do seleksionohen kush ka me letra për azil politik, kush është për azil ekonomik, kush do rikthehet dhe nuk është rrisi dhe nuk po bëhet për të parë në botë. Ne dimë që këtë gjë e ka bërë dhe Britania me Ruandën.